Jemi, a duhet protestojmë apo jemi të kënaqur kështu si jemi? Po për çfarë protestojmë? S'kemi nevojë për të protestuar. Jo, fare. Për çfarë protestojmë? Këto kot protestojnë. Këto protestojnë për kryetarët e partive, nuk bëjnë protestë për popullin. Po, okay, i lem këto. Ula, ju, sipas jush, a duhet protestojmë? Sipas me duhet të jetë një protestë e ashpër, jo kjo protestë. Bravo. Protestë që të jetë në shërbim dhe në dobi të popullit, jo protestë për kryetarët e partive, për deputetë, për këto që ato janë lapira, janë me lek. Ke fol shumë sakt, bravo. Andre, kjo është arsye pse shqiptarët nuk besojnë edhe pse nuk dalin. Pashë peshimi se kam kaq një forcë politike, ma të gjithë hajdut janë këta. Tani, sipas jush, për çfarë duhet protestojmë? Jemi ne dy që mendojmë të dy njësoj. Ne duhet të protestojmë për punën. Për papunësinë dhe papunësia për mosvlerësimin e mosvlerësimi dy. Çmimet që kanë shkuar në stratosferë tre. Bravo, bravo. Për bujqësinë, blegturinë që janë lënë totalisht pas dore, për pensionet që merë 12.000 lek, 15.000 lek në pensionist, që ati si dalin pas një sen. Këta është bëjnë për dasta vesh për me shku me hen bashki. Kur së tjeti fut me hen bashki, që e të futën ata? Ti për lajnë më hund, të shpirin të morin. Nuk bëhet ashtu. Nuk bëhet. Ja. Nuk bëhet. Protesta bëhen këtu. Po këta që vjen masive protesta tekret, po një protestë këtu. Po ta ndjej populli, po populli e kanë gjuk këta në afrën këta. Sa vite të bëhet Edi Rama në pushtet? Po shumë ai bën vite të Edi Ramës, më shok nuk do dalë një tjetër që tjetë i aftë. Ato janë figura që janë diskriminuar. Kjo që ka qëndruar ka shumë, është i aftë. Ata që 15 vjet, na sa duhet shkonet. Ana që derët janë në balkon. Po. Nuk i hin punë popullin, ma nuk na duan fare, stop. Do krijohet një shoqat në shërbim dhe në dobi të popullit. Kjo është për popullin fare. Është vetëm për partitë politike. Hiqin kryetar, vajnë sekretar, hiqin sekretar, vajnë kryetar. Ato që shkje në gjë, që ato dhe një televizi më rekanë ta. Shkën e vrej, bojmë protes, këshme e selë bërish, sikur e selë bërish, ashtë pinga meri. Kër është e në zero. Shkën që s'ka lloj protes, është fare. A duhet protestojmë, apo jemi mirë, si pas jush? Qa mje jemi, ku jemi? Unë sa ka mëngër me thëmë drejë. Ka mëngër i dru, vetëm se më thamë pëse fletë keqë për Edi Ramën. Po të qifësha Edi Ramën më mbijeth. A duhet protestojme? Fort. Po në ngra dru pëse për... Sa vite ka Edi Ramën që është në pushtet? 13 vite ka? Ja. Se kam hunë numërimin, më prandaj. Po për... Se buaj shumë vite dhe kam hunë numërimin. Po për... Po ky e kam meritua që qëndron të aqë vite? Kuj di gjoha, kështë e qiro më pjo. Si e fare? Ta qabi, menja pa ta, më kështje. Qabi gjoha, ja. Jo, ideja është se ne kur diskutojmë gjëra tjera, pa. Që janë pak më thjeshta tema sociale, thëmë, pa qa punë keni këto, popullë ka halë politike, ka halë ekonomik. Tani qa duhet flasim ne? Po, zbog nga 10 miliard nuk keqen bëndërës. Gjithë nga 10 miliard? Gjithë, nga e gjithë meta. Po, ne sa të bëjmë? E, asë asistencë ke për të marë. Asë asistencë, në? Do qëndroj akoma, thoni ju? Po, da, po, ju. Po, shumë e premisa. Ose të bëjë si Hitleri. Si Hitleri? Djegi veta, një nga dyja.